ata ishin që e ka ndosh pejgamberi sa selam kur afrunën te vorrët u afrunën te vorri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam alo para se me mlu me dhe një sahabi janë si me çaj shumë u mërzit pejgamberi sa selam u shtante Medina për mallëngjimin e pejgamberi sa selam pra ai nuk diti ç'është ta prek pejgamberi sa selam për sfundit e nuk diti që shme qafë për nga mene zazën e për sfundit e e moru nasën e hike dhe qujtin dhe atë jem var dhe ju tha ka mundësi me i me moru nasën e qujti u nasën me qilim pra ini nuk e moru nasën u gjumbi për nga mene sallallahu aleyhi sallam e qafi për nga mene sallallahu aleyhi sallam e qafi për nga mene sallallahu aleyhi sallam e ditë ajë se a do takohet a do takohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam a do tjetë ajë fatnum pra edhe na nuk e dim na i badet po boj po se dim kur të vdesmi ala musan allahu qëllëshanu mu taku me muhammedin sallallahu alaihi wasallam ala musan allahu qëllëshanu ta taku i pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pra ata ishi që një grue dol në Medine dhe kur ishin ata në luft duke u këthi prej luftes vetë ke aja grue i vetë ke sahabët shka ka të re shka ka ndodh me juve tha ishin musë mërzit se të kara burë i shehit theke letësht kalzëm një shka kotri theshit ka vdik djali shejt letë dhe kja qysh është Muhammedi sallallahu aleyhi sallam theshin elhamdurillah Muhammedi sallallahu aleyhi sallam është gjall theshin krejt qka të vjen është malet krejt qka të vjen pas kësojnë është malet pra ta ishin gratë e pengamberit ata ishin gratë në kohën e pengamberit sallallahu aleyhi sallam që e dojshin për nga mberin sallallahu aleyhi sallam e kishin dert një djall një sahabi i ri një djall i ri shkojte për nga mberin sallallahu aleyhi sallam dhe dert i mam i dashurun për nga mberin sallallahu aleyhi sallam dhe i than të ja Resulullah ti ki me vdik edhe unë ka me vdik qysh ta kona me tyre të Allahu Gjeleshanu qysh ta kam fatin me të po i tha djallit e ri tha me lypë të reka kja u therë me lypë të reka kja u therë tha ja Resulullah nese nuk gjaja ty ku me të lypë tha lypëm lypëm të ura e siratit tha aty do t'jem tha ja Resulullah nëse dhe nan do t'jesh anonën e djad anonën e shmajt tha nanën e djallë do tjetë Ibrahimi a.s. nanën e shmajt do tjemë unë tha ja Resulullah a nuk jeti ma vlerë se Ibrahimi a.s. tha po jam ma me vlerë se Ibrahimi po pse ti nanën e mojt Ibrahimi nanën e shmajt tha na dit tha ka më munu mi shpëtu ata si ty edhe si mu ata gjina qonë për gjina qartë për nga meri sallallahu aleyhi sallam po del nanën e shmojt me të pështu ty edhe mu që gjina po gjina Allah gjellëshanu tha Ibrahimi aleyhi sallam tha ka pun me njerës të mirë kurse un kam pun me njerës gjina qartë të metit tem pra nase kem dertë për Muhammedi sallallahu aleyhi sallam a inditën e gjykimit kam i rasisht dhe Allah dhe kam e thonë ja Allah ja Rabbi umeti em më shkun gjenem o Zot a e din që më ki thonë dynja a e din që krejt për nga mërd jav ke plutzu i ke lut me ka një lutje ata e kanë morë dynja për nga mërë sallallahu aleyhi sallam e ka rujt këtë lutje se ka morë në dynja e ka morë në akhiret i ka thonë o Zot pedu në akhiret kur dhjën dita e shtir
A e dini për ka natë lutje e ka rujt. Për ty edhe për mu vla musliman, bije në sesh dhe për nga meri sallallahu aleyhu sallam, dhe thot umeti, umeti, deri sot i vjen i za, ti thot ja Muhammed, që u prej seqtës, se ti nuk e ti shakan po mas vdekes ton, ata me sharkia dhe me gitare, besi ti saj zera dhe me flishni, kanë bo bidate, kanë bo e kanë fliqë islamin, su kur se zbojnë dreshnit e shijave, pinë raki natën e madhe, pinë raki me raki, që Allah o gjellëshane u e ka bo haram, e ka bo haram, ata me raki, me gojtë e fliqër, dalin dhe thojnë, e shëduen e Muhammed e Resulullah, menoj se me muzika, duhet për nga meri sallallahu aleyhi sallem, pra s'ka khajr prej atyve që dalin me fol nëse s'folin që shka fol Muhammedi sallallahu aleyhi sallem s'ka khajr prej atyve që hypin me mbera e nuk hypin që shka hypin nga mbere sallallahu aleyhi sallem s'ka khajr prej atyve njerëze që dalin me shit men dhe nuk flasin që shka fol për nga mbere sallallahu aleyhi sallem e lusmi Allahun gjellë shahnu ja Allah nëse është natë ma Te lutimi Allah Për hirë të Ramazani E dim na që se meritojmë Me rahmetin ton Na bashka me ftyrën e ndershme Te pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam Në gjennetin ton Ja Allah Ja Allah Te lutimi për hirë Te duave Te namazit Na bashkojsh me Muhammedin Sallallahu aleyhi wasallam Në gjennetet e tua Ja Allah Të lusim Për hirë të kësaj nate Edhe pse na nuk e meritoj Na bashkojsh me Muhammedi Sallallahu aleyhi wasallam Në gjennetin firdaus Ja Allah Na bon me dosh për nga meri Sallallahu aleyhi wasallam Na bon me dosh Sunetin e për nga meri Sallallahu aleyhi wasallam Ja Allah Na bon me pasu për nga meri Sallallahu aleyhi wasallam Ja Allah Na ta ka me ta Na ta ka me nanën e babën Gjennetin Allah Gjennetin Firdaus Ja Allah Të lusmi me cilësit e tutela Me emnat e tut e bukur Na bashkojsh me Muhammedi Sallallahu aleyhi sallam Na bashkojsh me aftyr të ndeshëm Ja Allah Ja Allah